Ore, po e bie Likja telefonit dhe. Po, po, da pyesi si dolën votimet. Ej, Ah, Po sheti sene, orti sheti sene, po kush t'ja thot që humbëm orti. T'ja thot Erisa më mirë se atë se ka kështu. Ose asaj si kërthet ai. T'ja thot më mirë Erisa po që. Ah. O Erisa. O, Erisa. Hajde, hajde. Hë, Tedi, qa ke? Po i bie Likja telefonit, do t'ja hapësh dhe do t'i thush s'ka mbaru akoma votimet, po ecim shumë mirë thuj. Ni. Po ikë mos më ngatro me këto muhabete mua tani. A më mos si bën ti po thuja. Po jo pra se Kush të thaj mund t'i them? Po le t'ia thot Petriti se ai ka më shumë O muhabet. Petrit, thuja ti ella. Je mos më ngatro mua me Po, këto hamër la. punë sa shumë. Ah, o. A me thoja se s'ka për të bërë ndonjë gjë. Maksimumi do bëhet me nerva, do të bërtasi e ka. Mirë, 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 po ha, hika. Ore, po jer burr se lëno. Mirë, mirë, po ha. Alo. Alo! A, Ilir, a si je? Si të të pëlcasin jam! Po që? Ore kam një orë që i bjen në telefon. A se se kisha... Ku i keni ato telefona? Ku i mbani? Se se hapni ato? Kam që në datë 12 maj që ju marr në telefon. Ha? E po se kam pasur në karikim o Ilir, pra ne. Karikimin e syve që të dalin. Po, o, Ilir. Që në datë 12 maj ke lënë celular në karikim. E po s'merr mirë A, kjo. kush aty? Se s'punon fisha prandaj. Ahoj, ahoj. E, mirë. Ha, çfarë u bë me votimet? Fituam? E, Kur do dalu? E, ja tani edhe një çik se kanë ngelur Ah. ja dy tre kuti të Po, fundit. unë, sa vota kam marrë? Unë kam marrë shumë Po unë. ke marr plot, ke Se marr. si kam ndjekur dot nga që ma kishin marrë celularin, tani ma dhan. Ke marr ke hy, plot Sa? një një. Një 1 milion vota. Jo, jo. Po sa? Një një. 100.000. Jo, Like. Po sa de? E, Po ja një një. 20.000. Jo, tamam, po ja një. 11.000 vota. Jo, 11.000, po ja Po sa, një. 100 vota kam marrë unë. Jo, ja 1700, domethënë, do e Po si jo thoj. 1700 vota, po ju çfarë fushate keni bërë? Më shumë kam bërë këtu në burg se sa ju anë jashtë. O Ilir. E ju ja zek ju qoftë. O, Ilir. Ku është? Ai Po, po, po çfarë? Po mi në kështu në total kemi siguruar mandate, do fitojmë apo çfarë? Po, o Ilir, po Hajde, nuk ha, ha. na i vodhën, o Ilir, nuk Si? i morëm dot se na i vodhën I vodhën? votat e kësaj radhe e humbëm. Çfarë? Unë pra po. Po se në burg do ri uno. Ore Tedi, o ti Tedi, ore. Po, çfarë Ore po Edi pse? Po unë ty të le në krye të partisë me mendje të fitur, ti më bën këto. Yt, ja zek të qoftë, turp të të vi. Po pra asnjë gjë nuk keni ju, pra asnjë gjë s'jeni. Atë të kisha, mos më qaj mua aty, e. E, atë të hapë të. A, Me çino të fol ky Tedi më? Qa ka që qa ky? Po flet me Ilirin e i tha që humbëm e o, i gërthit ai. Po qa ka që kërthet ai janë E, po. Bjer, bjer një telefonin këtu. Jepi atë do, jepi atë i flasim unë. Alo. Alo, kush je ti? Që ke drejt që po dër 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 Çe aty? kush je ti, ha? Çe? Kush do të pëlcasin? Mona jam pra, ma ka harru zonin e? A, Mona, a, alo, Mona me. Mirë jam, si ke qenë ti, mirë? Po mirë, mirë, në përgjithësi mirë. Ik tash, ec, mos i bi më këtij E, mirë, numri. mirë, jo më se kot mirë. ha. Ja, kaq ishte. E në boll qave tjere se lenom. E pusho ty. E shef sa të bo gruera.